Joni Keta është drejtuesi i Byros Kombëtare të Hetimit, e njohur ndryshe edhe si FBI-ja shqiptare. Ai do të drejtojë strukturën që ndihmon SPAK-un në hetimin e çështjeve të korrupsionit dhe krimit organizuar për një mandat 5 vjeçar që nis menjëherë por pa të drejtë rizgjedhjeje. Mandati i zotit Keta në detyrën e drejtuesit të BK-s do të jetë 5 vjeçar duke filluar nga data 9/12/2025. Këshilli i Lartë i Prokurorisë i dha besim me unanimitet të 11 anëtarëve, pasi Keta ishte renditur i pari nga komisioni i posaçëm pranë SPAK-ut në listën e kandidatëve që shfaqin interes për të marrë drejtimin e Byros Kombëtare të Hetimit. 10 vota pro, asnjë kundër, miratohet. Debati i vetëm në KLP nuk kishte të bënte me emrin, por me procedurën. Duhet të realizojmë nga gara e parë dhe të gara e fundit tonë të bëjmë evaluacione. Se që do fysim tjetër në këtu, të bëjmë spektakël. Procesi në Këshillin e Lartë të Prokurorisë u monitorua nga afër edhe nga përfaqësues të ambasadës amerikane dhe Bashkimit Evropian, të cilët në vazhdimsi kanë theksuar rolin e Byros Kombëtare të Hetimit në sistemin e drejtësisë. E ngarkuara me punë pranë ambasadës në Tiranë, ka deklaruar se SBA pret integritet në përzgjedhjen e kryeprokurorit të ri të posaçëm, ashtu si edhe për përzgjedhjen e drejtorit të BK-s, duke theksuar se lufta ndaj krimit dhe drogës është prioritet i përbashkët mes dy vendeve. Joni Keta, 37 vjeç, ka mbajtur më parë postin e zëvendës drejtorit të BK-s dhe mori drejtimin e byros që nga shtatori, pas përfundimit të mandatit të ish-drejtores Aida Hajnaj. Përzgjedhja kaloi përmes një procesi vlerësimi që përfshinte testime fizike, logjike dhe verifikimin e pasurisë të 7 kandidatëve në garë, mes të cilëve ish-drejtues të policisë së shtetit dhe prokuror. Joni Keta është ndër oficerët e parë të Byros Kombëtare të Hetimit dhe më herët ka pasur karrierë në policinë gjyqësore, duke filluar nga ish-prokuroria e krimeve të rënda, e shkrirë nga reforma në drejtësi.